as alaikum. Në mësimin e sotëm do t'i mësojmë dy shkronja të rënda, është fjale për shkronjen ta dhe shkronjen va. Shkronja ta është kjo shkronja këtu, pra është ta e rënd, shqiptohet kër është me fetha si ta, pra ta, ti, tu, shqiptoni edhe ju bashkë me mua, ta, ti, tu, Shkronja ta në fillim të fjallës shkruhet kështu, mes të fjallës shkruhet kështu, dhe në fund të fjallës shkruhet kështu. Tu kemi shkronjen ta të lidhur me njëra tjetën pra. Ta ti tu, ta ti tu. E ta është i lezojmë shëmbujt për kjo shkronjë. Ta zi gju, ta zi gju. ha ta bu ha ta bu dhe të zonje dhe ju së me mua be se ta be se ta shembuli tjetër është ta bi ru ta bi ru shembuli tjetër të kishmojnë shë ti thu shë ti thu Mosi nga troni, shkronjen shin me shkronjen se. Pra, shkronja shin, si shpo shene, shkruhet kështon, dërse shkronja the, shkruhet kështu, Pra, këtu kemi, si sën, shë, ti, thu. Dhe, shë, lulli fundit në këtë shkronja është, dhe, si, tu. Dhe, si, tu. Pra, këtu kemi sad, këtu kemi ta. E tash do të mësojmë shkronjën dha. Pra shkronja dha është dhe e rënd, dhe nuk e gjithësan në atërësh në alfabetin e gjuhës sonë. Pra kjo është shkronja dha. Dha, dhi, dhu. Shkronja dha në fillin fjales shkruet kështu, në mes të fjales shkruet kështu, Në fund të fjales shkruhet kështu, dhe këtu kemi të lizura shkronjen dha me fetha, me kesra dhe me dhame, pra dha dhe dhu. Mirë, cili vdalimin mes shkronjes dha dhe shkronjes ta të emsuam? Pak më heret, shkronja ta pra shkruhet pa pik, ndërsa shkronja dha shkruhet me pik. është dhalimi pra në shkrim. ti lexojm ba Tilazoim Shambhut Tekos Vahiru Vahiru Be Vlishu Be Visu Jetu Shembuli Tietrash Va si tu va si tu. shambulli para fundit është gje dhi dhe shambulli i fundit në këtë mësim është e zi dhu kasë për këtë mësim mos harani të ushtroni shkronjat pra në shkrimin e shkronjave Allahu ju ruajt Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh Ky kurs është i bazuar në librin Abetaria Kur'anore, cilin mund të azjeni falas në shumë librari islame ose të shkarkoni si pdf në linkun e më poshtëm.